Por nëse këto përbetime për liderin e vdekur në Moskë bëheshin për të siguruar vendin e pasardhësit, në Tiranë zia vazhdonte të ishte serioze. Edhe në mbledhjen e tij të fund marsit 1953, Kuvendi Popullor do ta konfirmonte këtë. Gjithçka nga këto dëshmi është fiksuar në kronikat e kohës. Deputetët shqiptar do të mbanin 1 minutë heshtje për vdekjen e Stalinit. Sesionin e deklaroi të hapur kryetari i Kuvendit Popullor shoku Mjal Prifti, i cili i ftoi deputetët që të mbajnë zi për të nderuar kujtimin e shokut të madh Stalin dhe shokut Gotwald.